Cittadini, Silvio, Jošt, Medina. Do bëni ju çfarë po bëni? Çfarë po bëni ju këtu? E Wallah. Kemi dalë për një shëtitje në qendër. A vash a vash do ju zbulojmë se qa qërë është të kreshtë do për sot. Ka shumë një. Hajde. Sa kushton kjo vera? Kjo vera kushton vetëm 3500 lekë. Jo e mine, ka shumë gjurë sot këtu. Ok, arje, shumë e bukur. Më duke si kur ma thanë, do më të në telefon. Do bërë një sfida tjetër grushti, pikët e mi jam lidhe me pikët e Kjarës, dhe pikët e tua mire dhe pikët e Medinës dhe shpadat fituese. Kës mund të ngurojnë qëllat me gosat, që që bëjmë një dyshë. Jeni d'akord ju? Me dyshë. Është bish. Po. Është bish. Ara të me bish. Shumë i dobur. Qa të ti fitove direkt? Jam shumë i dobur. Shumë i dobur. 726. Tani e ka Medina që të mbledhim pikët. Po, okej. O ku dim ne të bëjmë mbledhje me tre numra? E bëj unë. Opa, se e thyllë. 726. 322. Ven 1048. 1004. 1072. 1048. Atër. O dalë, kim. Të gjuaj unë dhe talja ty fitore në dorë pasaj? Okej. Hold my cam. E di unë të ato për shumë. Hallo të lutëm. Wow! Po! Ma jo që kjo të ato që. Në të lutëm. Pra të ndërruar miq. Dhe goditja finale, tashmë. Pa? Në të zive një pekje. Kjara të mjaftojnë 202 pik dhe të 3 pik. Zdo në të gjumë të jo? A, ka që ishte. Nuk do gjumë ma. Ja. Në rëzua në ma fituat. Në bajtë që fituat në. Po jo, si fituat në. Si të quaj të rade ati pjaloshin. Ja, si të ati fituat në. Jasme, jak të ati pa që si qaj po. E
ti që do thoni që sa më ne mane që nga kjo kjara. Kur ishim në autobuzet me pedali. Jo, unë kam hypur në një autobuz që unë e quaja autobuz pylli. Se kishte shumë miza, insekte, gjëra, kur ika në Divjak, në plazh. Jo, kjara, pyetja ishte transport publik në Tiranë. Mi pra, ti që do thoni që sa më ne mane kjo kjara, po s'ka hypur kur në urban. E dija, isha i sigur. Dukesh nga muskujt e këmbë. Ska mytë në urban se... Më zë pak. Më zë autobusin. Edhe preferoj të eci në këmbë në mënyrë që edhe vend të jem më... Më tip sportiv. Më shajnë! Dali tiro, tiro në gësit. Më dina, të shpër dhe në një shukur? Jo, për këtë dërë më shumë majnusha. Po ju dy keni pasu në jenë në i diskutim dhe jeni zens, Kjara dhe Silvio, me samban. Sa e vështirë është? Silvio nuk ta varë. Si kur duha në zhjesh, ikë. Jo, po ashe vështirë zhjesh me Kjara, nësë unë s'maj mëndë kemë patu në jenë në i diskutim me Kjara. Kemi shkuar një. Kemi shkuar një që që zotit pyrje dalje, ato qoka. U thash Silvio nuk ta varë, që gjemi një? Është një iluzion, është një dasë në vind. Është një njërje test, një koncept. Është një njërje test e një njëriu free spirit. Do thoni juve. Pse? Sepse do e bëj një loj që do e bëj në dyshim dashurin që keni për njëri tjetrin. Sa e njëfni ju njëri tjetrin? Më shumë cilin që e nga shumë. Shumë. Sa pik i bëm atjene të ajo pjesa e lushave? Po të shumë sa lushe fitoj më shumë pik nga jo të ndyt. Dhe për bakë, diku të dalit më i ndershëm. Më i ndershëm? Po. Se në ti ishte. Pytja parë është, me cilin kafsh do të krasoje Silvio nëse me dinën. A, të kundë të po, në më ty për me dinën dhe... Okej. I Silvio. Qërë e tura. Pante, ante. Pante, ti nxha në shumë e majmoni, kështë që pikët i me. Pante. Jo, për ka shumë nga qafa. Swipe. Iku, qëfar është një punë që Silvio ose Medina nuk do t'a bënte kur? Pun profesion apo pun shpije? Profesion. Shkruni, ha? Ta shumë. O s'pan, se doge. Pun. Ja thonë që t'a këtë emri në pun dhe s'do t'a bënte. Me dëshirë të pak. Shumë të kjo që t'a bënte. Punon shumë, bo. Në halë, në kjo nga qemë. Ti do punoj kamarier, asnjëherë? Kamarier jo. Ok, do fitoj për ty, ok. Po, fitoj gjithmonë, s'uaj pa. Seriali që i ka pëlqyer më shumë të njetë. Fitova pikët, seriali quhen këto. Seriali, po pati më shumë se dy seri, quhet seriali të asta. Harry Potter. Gotë relativisht e vërtet, besoj se ka më shumë bëj punë me këtë. Pa. Nëse Silvio ose Medina do të zgjidhte një ushqim që do ta hante përjetësi, çfarë do të ishte? Kujdes. E para, pasta. E dyta, banane me Nutella dhe me shllak. Okej, këto janë dy alternative. Pizza. Po janë tre alternative. Dyve lloj me pizzës. Kullatë dhe për shumë detajtë, s'ka problem. Ja që ta di në gjithë. Pizza margarita dhe pasta. E për shumë të drejtë. Për shumë të drejtë. Unë banane me shlaku, preferoj të drejtë. Po të kishte 1000 euro, se cili nga jo, qa do të blini direkt, gjëja parë të blini direkt? Me 1000 euro? Po. 1000 euro. 1000 euro vetëm borë që në mund të shlaku. Se mërë, më të ndeshë që do bjenë se Silvio për që më të ndeshë? Që do bjenë se ti për Silvio dhe se më për Silvio? A, okej, që aturate do t'i bëja për shëmbu me 1000 euro, okej. Gjë
Jo, qa do bje, qa do binte me Dina me një. A, qfar me ndoj unë se me Dina do arxote një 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 Roba dhe roba. Me një mjerë. Jo, roba dhe roba mund të blejë. Ma kënë të besoj se mund të blejë. Do është të gusë të shpire. Da, da, që mjerë. O, da, e në shmo të arbash. Ate, nga 1-10 sa mirë, puf, Silvio Medina. A, nga 1-10. Po, unë kam përguar kur njeri tjetër. Nuk ditë të rëbëj një klasifikim. Medina pra Medina, vetë sa... Vetë Medina sa jatë dhe no. Apo, që no të jetë, vetë ditë. Po, vetë më zhja për të jatë. Së më të jatë dhe në në... Vetë për buzje në faqe e kemi fjallë. Po, nërmari të nuk është... Shop banke jeni. Swipe up. Kalim të tjetër, anë qofë se duhet të zhjetit një vënd ku do jetoni, ku do ishte. Ku do jetoni në bashk. Ku do bashk. A, ku do jetoni në qofë se duhet të zhjetit një vënd ku do ishte. Okej. Ta shkoj shqip. Ta shkoj shqip Londër. Londër. Ta jeto janë Londër. Londër dhe Romë. Dhe soj nga këto vëndet këshu. Ti do jetoj në Londër? Pa. Po ti në Romë? Pa, sigur do jetoj. O? Ti fes shkoj me një dalim. Jo, me shkoj një kalim, po Roma është... Roma. Favorite singer, këngëtarja preferuar. Femër. Femër, këngëtarja. Ose këngëtari, të një këngëtar. Ose këngëtar, një këngëtar dhe një këngëtar. Që mos t'i gjeni qefi asë njëri. Këtë John Silvio dhe këtë John Silvio. Në këtë periurë. Në këtë periurë, po. Andi shpova, Dhe u? Marrakesh. Po se ne gjëmë, duke ndetë 24 orë bashkë, 24 orë gjëmë jetë në muzikë, që që për momentin. Në më thëmë kur gjëmë këngëtarin e preferuar, dhe në përpusën një të dy shumë mirë me njërë tjetën. Po se si pas të një mërë... Që unë mësuam, do më thëmë. E, mësuar. E pas e zirë, do më thëmë të të rëndë. Po zuaj papë gjithë si. Pa, ka gjithë. Vendëlindja. O, Vendëlindja, Vendëlindja në... E pa, pra, kur e di shkruje, më së në të mos. Durrës dhe Lushnje. Pa. Ka Lushnje e dyrë. Ka Lushnje e dyrë. Qa të bëjë maj. Celebrity crush. A, që i pëllqenë, që po me dhe nësi pëllqenë plejt. Si shkruje, me dyrë të? Pëllqenë plejt. Topi? Pa, kështë pëllqenë ty di celebrity. Ty, crush. Në ke mund të bje në dashurin nga që lejtë në këtë në jetë. Mund kishe rënë, se kjo është 60 vjetë që shkërë vjetë në të të. Tajna! O! Përta? Së dija? Këndronë një shkërë. Kjo ka një dashurin për tajnë, në duke në rejtë. Sorry, ishën të gjitha më bëhet! Swipe up! Swipe up! Kjo është e videoja për këtë javë, shpresoj t'ju kenë pëlqyer personazhet e rinj, më të rinj të vlogut dhe më të pëlqyer i tashmë nga ju. Nëse ju ka pëlqyer kjo video, bëni like edhe mos harroni të bëni subscribe për të parë video të tjera. Unë po shoh veten aty ndërkohë që duhet të shoh këtu, po s'ka problem. Shihet në videot e radhës. Swipe up, mos harroni. Swipe up për another video.